është një balerin, prezentohet me variacionin e vajzës nga baleti Esmeralda, krijuar mbi veprën e famshme të Victor Hugo, Katedralja e Parisit, me muzikë nga Cesare Pugni. Ftoj në sken Eskeida Alka. Në natën kualifikuese kisha variacionin e aurorës nga Bukuresha e Fjetur. Jam shumë e lumtur nga përshtypjet e jurist nga të tre antarët. Nuk e prisja fjala është mira dhe është ngrota nga ata. Mund të them që është një nga performancat më të bukura të baletit që kam parë deri në këtë moment. Po punoj fort për të dalë sa më mirë në skenë dhe për të po punoj shumë fort. Po punoj fort për variacionin tim Esmeraldën, ai ka një teknikë shumë të fortë dhe po mundohem të jap maksimumin tim si në prova po ashtu edhe në skenë. Flutra të vërteta, po flutra me karakter, eh? Me karakter Esmeralda. Ambeta do ta filloj nga ty. Edhe nuk më zgjuneu as ajo. Herën e parë që bëri Bukuroshën e Fjetur dhe këtë radhë Esmeraldën, që është një variacion shumë i vështirë, virtuoz, me pak defekte të vogla, po që është normale sepse i bëri aq gjëra të vështira sa unë do kisha menduar mirë për para se ta merja përsi për këtë variacionin edhe për kurajon, faleminderit, se nuk është e thjeshtë. Bravo, vërtet. Në fakt, e di pse prekem se duken po prisnja radhën dhe më thanë që vajza është me temperaturë dhe është shumë e nxehtë. Është me temperaturë. Bravo. Sepse kjo është një, si thuhet, një forcë dhe një kurajo dhe më pëlqen jashmas edhe paraqitja, eleganca, shkolla. Bravo Zizbela. Bravo. Jam shumë të mira, jam shumë të mira. Gens. Eskeda e bukur në kërcim, kostumi i bukur, më pëlqeu jashmaset. Dy fjalë për kompozitorin Esmeraldës, Cesare Pugni, i lindur në Gjenova dhe në
kohën që ka jetuar ka bërë epokë, ka shkuar mbi 300 balete dhe ka shëtitur Evropën paktën, nga Italia ka punuar në operën e Parisit dhe më pas në San Petersburg dhe më pëlqeu dhe përdorja e këtij aksesori të tamburinës dajres që themi ne që ajo e përdori shumë bukur. Për lumt. Është instrumenti Esmeraldes. E skeda ka një tard me më falë se të ndalova. Patjetër, ne kemi nevojë, ne kemi nevojë. Do ketë një tard me shumë të bukur se i ka të gjithë parametrat që duhet të ketë një balerinë në rregull për. Edhe karakterin, se ka atë karakterin që duket. Dhe vërtet ja ka vlerë që ti të vish dhe sëmur se të dëgjosh Jurin që flet kështu për ty është vërtet një moment i shkëlqyer. Bravo, zemër. Bravo. Faleminderit. Faleminderit.